Mirë se erdhe në të bëft mirë. Java kalon shumë shpejt, edhe neve përorganizojmë surpriza shumë të bukra. Unë quhem Kedjola Bitinaj dhe jam 9 vjeqe. Unë quhem Jusra Meta, jam 8 vjeqe. Quhem Noam, unë jam 6 vjeqe. Si ndjeni, jeni plot me energji? Po. Po, shumë mirë. Atere, Krishtlindja po afrohet. Dhe unë kam organizuar një weekend shumë të bukur, por dua të di, me mamin e me babin, do shkoni me një vend të bukur për festat? Po, mua më qenë shumë atmosfera e vitit të ri. Unë kam shkuar në Gjermani. Ke shkuar në Gjermani, në Greqi. Në Greqi. Po, kush është vendi si ki qef ma shumë të shkosh, të ashjosh? Në Disney. Në Disneyland, për shpar, ku ishim të dhoma e grimit, në the Benjada, unë kam shumë qef të shkoj në... Në? Disney. Fuje, ha? Disneyland. Po, jo, qyteti, vendi. Po, në Paris. Në Paris. Paris e është e sanëse. Shpar nuk dhe në Paris. Qa the shpar? Kam qef të shkoj në i? Itali. Itali, ha, pra mo thuje fjallën. Po ti zemra, ku ke qef të shkoj? Në Itali. Edhe ti në Itali? Ua, disë Italia. Edhe unë dhe shkoj në Itali, zemra, për kryshlinjë me mamin e me babin, e din? E labi së ma shbenjata. Ke qef të shku me një ven? Pa. Ku? Kosovë. Në? Kosovë. Në Kosovë, wow! Atërët përshëndesin Kosovën, gjithë Kosovarët, gjithë beba në Kosovë, asë i për në ndjekin. Ciao, beba, ju duam! Bilës, presim edhe shumë fëmi Kosovarë, vetëm si nga distanca, s'kemi pas mundësi, dhe sa ma shpejt doftojme edhe fëmi në Kosovë. Përveç Italisë, unë di si ti ke qef macët. Pa. Oshë fërtet? Pa, shumë. Edhe nga ke tërgua shparë, si emocioni me bukur si ke përbuar, ka qenë? Kur kam shkuar me shoqet të Tago, Toga Tago, dhe ka qenë shumë bukur dhe mua më kam pëlqyer. Po, ke shkuar të Tau Tau? Po. A, përveç Tau Taus, nga ke thanë si kujtimi me bukur, ka qenë? Kur? Argëtojshë me shoqet, dhe kam luajtur shumë, dhe... Po? Kënaqe, po. Po macën, dhe rikëthemi të macja. Po. Keni macë të shpia? Po. Si quat? Kiko. Kiko, wa. Po ti ke macë mure? Po, kam. Macë ime quat Perla. Unë ditë një në festoj me macën, me shoqet edhe me familjen. Ua, gjithë me macë, po në kjana tjetër. Qa kemi, kemi macë të shpia o qenush? Ja. Jo? Mu pëlqenë shumë macët edhe pëlqenë shumë njerëzit që duan kafshët. Edhe unë kam një macë, bile se kam gjithë rruga, e kam shëruar, e kam shpëtuar, edhe tani jeton me mua, është një macë me shumë fatë. Kam pëlqenë shumë kafshët. Unë do ju që rasë me Tido. E keni përhuar Tido, zemra? Po. Sa që jedoni? Ka me qërshi, ka me rëqel fruta freskët, me mjaltë. Si jedon ti, zemra Tido? E do me mjaltë? Po. Super. Atere. Tido është marka me rend nga Lufra, i cili ofron kosto freskët, natural dhe kremos. Mund të zjedhni me rëqel, me mjaltë ose me drithra. Me Tido jeti a i që zjedhë. Tido është një varianti i slip kapit, i cili mund të zjedhësh me sa rëqel, me sa mjaltë ose drithra ta shiosh kosin. Është pa konservant, pa kolorant e pa ngjyrus. Kosit Tido e provova sot dhe ishe shumë i mirë. Marka Tradita është një markë që shëndron në kompaninë e Lufrës, që ofron produkte premium të kos lope, qumësh, hirës dhe kos dele. Tradita ka si qëllim të ofrojë gjithë mbështetjen dhe përkujdesen që gjithë fermave përmeritojnë. Për çdo produkte si bleni, 5 lek shkojnë të blektoria dhe bujësia shqiptare. Falinderit Tradita si mbështetë gjithmonë programin tonë. Për ju, e keni përvuar Tidon? Si është, ju pëlqen? Buono! Atere, sot kemi njëftuar shumë speciale. Ajo është një vajzë bionde, e shkathët, e talentuar, si zjot që do mbjesë në orën 5. Kushosh, kushosh, është Neada Mucaj! Mirë se erdhe, Neada! Përshëndetje, përshëndetje! E tash mira mërë emrin, se unë tani... Neada Mucaj! Se unë tani njifëm për ngatrimët për emrat. Unë ka një 25 vite që më thonë emrë nga bim. Oh! Nadja, Nairda, Neada, jo, jo. Neada, po s'ka gjërë. Në cishë më shumë nga trove mbi emrin, të bëje muka, italisht, të do të të rëshë të bëja mu. E fiksove që ne tash Mucaj, Mucaj, Mucaj. Mirë se erdhe, falinderit si e këtë
këtu me neve, amore. Jam shumë e lumtur se un kam ardhur te Wake Up-i në te programi Top Albania Radio e jam të ngjuar shumë e lumtur, po jam akoma shumë e lumtur si sot je ti me mua këtu. Edhe për mua është shumë kënaqësi në fakt. Un i kam shumë xhan kalamajat, edhe një ndër pasionet e mia në fakt është të gatuaj. Kur kam kohë, përpishem të eksperimentoj një çik të bëj gjëra tradicionale, po edhe bashk. Po, receta që kam zgjedhur nuk është shumë e vështirë, po është e bukur edhe e lezetshme për fëmijët. Pastaj, si ndihen zemra në Wake Up? Shumë mirë, është një gjë që e kam ndërruar, e kam dashur shumë, edhe realisht ende nuk e besoj që kjo është jeta ime tani. Kam punuar, kam bërë gjëra të vogla për të arritur deri këtu, edhe po e shijoj në maksimum. Shumë gjëra të vogla, pastaj bën gjëra të mëdha. Një gjë të madhe, edhe kaq të bukur që mua m'jep energji çdo ditë edhe më bën të kem atë buzëqeshjen që ndoshta edhe në ekran. Edhe ndihet se gjithë ato që ngjojnë në Top Albania Radio, Wake Up-in, unë si zhëmbjes zjo merret, e të gjithë orientatë, nuk e di, si buzëqeshën tatë, buzëqeshën dhe unë. Faleminderit shumë. Edhe je shumë talentuar. Faleminderit. Si ndihesh me grupin, me Blendin, edhe me Engine. Po, me Engine. Është si familje për mua. Realisht, është një shtëpi e dytë, sepse ndihem shumë komode. Ne jemi një grup i vogël në fakt që punojmë, se janë edhe gocat e tjera gazetare, po ashtu regjia bën një punë fantastike. Dhe jemi gjithkohës bashkë, edhe gjatë emisionit, edhe në pauza, pimë edhe ato kafet tona. Dhe realisht është një punë komode, edhe është zgjedhja më e mirë që un mund të bëja. Komode, nuk e di sa komode është të zgjosh në orën 5 mëngjesit. Po. Ajo është tortura, ajo është gjë që është e sikletshme në fillim, po pastaj mësohesh. E di që mua edhe të shtundet të dielën më del gjumi që në orën 7. Po. Edhe mërzitem, çojm krevatëri kështu po flip prap jo, si del dot. Po, si ka qenë Ada, ku ka qenë vogël, ku ka qenë 5 vjeç, 6 vjeç, ku ka qenë bebe, si kotele. Si bebe kam qenë shumë e bukur. Kam qenë një fëmijë që lindi me flok, edhe me sy blu. Oh, i ngjava gjyshin, gjyrë çokoladë, si ka ndryshuar. Fillova të merja më shumë nga ana e mamit, u bën gri, ndodhet edhe tek fëmijët, kjo që bën hazel eyes pastaj, këta syt një çik jeshil, një çik kaf. Kam qenë me flok të zeza, pastaj kur u rrita, se unë i bie një çik në qaf vetes, kam qenë një fëmijë jo fort i bukur, kam qenë shumtuar. S'ka gale, se atë moshën e kaloj mi çik dije sa mundoj. Kush përpara, kush më vonë adoleshencë. Po. Kisha vetëm një vetu. Modelin e flokëve e kishte të tillë. Ma priste mami gjithmonë, ishte e fiksuar me këtë, ndërsa dhëmbët i kisha një po, një jo, një ndoshta. Se haja shumë ëmbëlsira. Si po të marrim një fotografi gjithë fëmijët 6 vjeçë, 12 vjeçë dhe si jemi tani 20-30 vjeçë. Është ndryshim drastik. Mendoj se shumë e vështirë të gjesh një fëmijë, një adoleshent që s'ka ndryshuar shumë dhe ka qenë i bukur që i vogël. Unë për vetë kam qenë, jo se tani jam se çfarë jam, po kam qenë shumë. Mirë, zoti u treguai mirë me ne, dhe tani kujdesem një çik më shumë për veten, lyej flokët, bëhemi bjonde, bëhemi. Po, patjetër. Një femër pastaj më çik më fast, çfarë të shkret nuk mund të lyej, nuk mund të rregullon shumë. Neve ngelim 2 orë te grimi. Bilës të përshëndes suelën time si çdo ditë na rregullon, na zbukuron. Të gjë e vuan Blendin në mëngjes. Ai është i vetmi që nuk bën grim. Po, s'ka nevojë, s'ka nevojë. Çikrem edhe meshkujt janë perfekt. Po, e drejtë. Po nana karakteriale, si ke qenë ku ke qenë vogël? Kjo është një gjë që nuk ka ndryshuar. Un kam qenë ndjeshme, shumë ndjeshme, kam qenë një fëmijë që prekesha nga komentet, çaja, edhe ambullizuar nga fakti që nuk isha shumë simpatike si fëmijë, por që bëja një gjë tjetër, punoja shumë edhe mësoja shumë. Edhe vinte puna që ata nxënësit e tjerë donin të rrinin me mua sepse ju bëja detyrat, edhe donin të merrnin nota më të mira. Po edhe sot jam po aq e ndjeshme, është një gjë me cilën unë duhet të punoj një çik sepse jeta duke u rritur edhe bëhet edhe më e vështirë, të duhet ta gjejnë edhe kalamajat këtu. Mua njerëz të ndjeshme është karakteristika, është gjëra më e bukur. Se kush nuk është ndjeshme, nuk e di, ndoshta je vuan më shumë, po je ndjeshme. Kjo është. Por më mirë të jesh sa mos të jesh. Shkojmë përpara, more. E lëm para, po, patjetër. Çfarë do gatuajmë sot? Tani, unë zgjova një recetë të thjesht, është një recetë që mua më ka treguar kunata ime, ajo e qan, e bën shumë mirë, madje kur vinte tek shtëpia ime ne argëtoheshim duke e bërë këtë, uroj që sot ta godas edhe ta bëj mirë po ajse ajo. Sigurisht, do ta bëjmë akoma më të mirë. Po, mua më shumë shumë ëmbëlsirat në fakt edhe përpiqem që në kohën time të lirë, kryesisht në fundjavë të bëj. Madje së fundi kam patur edhe një incident të vogël, doja të bëja petulla, po, sepse në mëngjes më pëlqen të ha brumra, waffles, ndonjë pite, ndonjë krem tani. Dhe pa kujdes
Kujdesia ime duke futur lugën brenda në tenxhere plot me vaj e nxehtë, më shpërtheu ajo gjë. Do mundoj dorë dhe kam ende kështu me pasojë apo rikuperohet. Kështu që sot zgjodha një gjë të thjeshtë që nuk ka nevojë as për furrë. Po, se këtu jemi me kalamaj, do kemi çik kujdes me zjarrin. Dhe kalamajt mund t'i bëjmë vesh sepse janë topa me çokoladë, të cilat rrotullohen kështu në dorë. Jeni gati? Do gatuajmë topa me çokoladë shumë të shijshme. Po. Edhe do t'i provojmë pastaj, do t'i shijojmë bashkë. Okay. Mirë, atëherë gjithë këto produkte si kemi mbletur, gjithë këto çokoladat dhe gjërat mira i kemi mbletur te Big Market. Dy pako me biskota. Super. Kakao, çokoladë. Kjo është çokoladë, unë preferoj të zezën sepse është disi më e shëndetshme, por mund të përdoret edhe çokoladë me qumësh për ata që kanë dëshirë. Kakao është për në fund fare për t'i pudrosur këto topfat e çokoladës dhe Philadelphia që është gjithashtu e rëndësishme për të bërë blumin. Gjithë këto produkte qyrësore si neve krem djathi siç njihet. Kështu që në sasi mjafton vetëm një paketim i kësaj. Unë me masat jam shumë keq, në fakt okay. Shikoj me sy siç e bën mami im. Kështu që edhe sot Do mundohemi, për kush këtë Big Market, të gjyre parë si mundohi, blej çokolata, jo blej brume, ose blej tomate, edhe për ty kanë gjithë gjyre produkte bio, po fiksimi im, si në Big Brother, tri leqë çokolata në bërësirët, dhe nuk vuaj, koma në diabete, që diqme. Tri leqë shkojte një pasiqëri edhe blej. Pa... baklava... Tani, gjë e parë që unë të bëjë në shtëpi në fakt, është marë çokoladën edhe shkri në banjomari, kështu që e nisim me këtë për të përfituar edhe ko. Po, pa tjetër, neve kemi përgatisur edhe furën. Okej. Ke nevojë të ndihmoj unë? Po, pa tjetër. Pinjada është një vajzë shumë e bukur, i mirë dhe sjellshme. Tani te kytasit ne do të bëjmë banjomarin, do ta vendosim brenda te ky tigani që është me ujë, i cili duhet të vlojë dhe pastaj një nga një. Okej. Copat e çokoladës. Nështë duhet fyrë edhe pak kjo, pa, që të shkrim më shpejt. Shumë mirë. Hajde, të ndihmoj edhe una. Shumë mirë. Dhe një gjë tjetër që sugjerohet kur bëhet banjomaria për çokoladën, që të shkrisa më mirë, po të ketë edhe një çik shkëlqim, është gjalpi. Duhet hedhur pak gjalp. Dhe sa mirë që ne pas kemi gjalp këtu nga Big Market. Po, patjetër. Okej. Okay. Big Market çfarë nuk ka zemra? Ke dëshirë ta hedhësh vetë? Si duash, të ndihmoj edhe unë. Marrëm vetëm. Po. Sa një lugë? Më pak se një lugë. Okej, okay, super. Për ndërkohë si shkoj çokoladata, unë do t'jap kalamajve lëng fru vita. Çfarë shije don? Ka portokall, ka me qershi, ka me mollë, fru vita i ka gjithë shit shumë të mira. Atëherë, ti do jap me mollë. Të pëlqen amore? Fru vita, vetëm fruta dhe asgjë tjetër. Plantacioni i fru vitës është rajoni më i famshëm i fru vitës në Ballkan. Përzjedhin fruta më të mira, të cila prodhon derisa janë akoma të freskët. Lëngët e fruvita prodhon në kushe sterile, të cila i lejojnë që lëngu i frutave të pasterizohet dhe të mberi në paketimin përfumimtar, pa të shtruar konservant apo ambërsus të tjera artificiale. Kjo është arsyeja pse fruvita ka vetëm fruta freskët e asgjë tjetër. Do ta hapim bashkë dhe ta pim? Hajde. Po e hape dhe unë. Po, hape dhe ti. Hapi në juve. Falinderit, Fruvita. Thank you so much. Së shumë i shishme. Unë e pi gjithmonë Fruvita. Në mëngjes fuzjohem. Së shumë e mirë. Hajde, provoj qik. Si është? Ke buono. Ka që pak vive ti moj? Si mise vogël. Që është ke? Gjitha. Atere. Të vazhdojmë tani. Okej, me pjesën tjetër. Okej. Tani. Çokoladat e kemi vanë në banjomaria, po zemra hajde. Okej, okay, tani marrim biskotat. Super. Dhe fillimisht të duhem blenduar, sepse duhen bërë copëza të vogla për të përgatitur brumin dhe na duhet ky blender i këtu. Okej, okay, super. Ta mësoj një çik recetë. Okej, po. T'japim edhe patjetër. Po ju gatuni kështu me mamin të shtëpia? Ju mëson mami me bë ëmbëlsirat? Po, hajde. I fusim tani. Po, një nga një. Edhe ti amore? Jepi. Veje. Brava, pikolina! Shumir. Super! Tani, detyra jonë është që këtë blenderin të mbushim plot. Kështu që kapni nga një biskot. Ti bëjmë copa copa se ndoshta është më kollaj pastaj okay, për të... Varet çfarë fuqie ka ky blender. Ka një dhe një metodë tjetër, më shqiptare, për t'i grirë këto biskotat. Ti shtypim... Duke marrë një okllai, për shembull, duke i shtrirë aty edhe duke i lënë ose nuk e di ndonjë gota tjetër me gota. E rëndësishme është mos të thyet gota. Po. Shohim tani. Super, gotat po e bëjnë vet. Okej, brave. Më mirë. Brave, kësi bambine, gotat do të vëftë mirë, janë super guzhiniere. Brave, pikoline, nuk e di, po kje do kësejt, kam dëshimët e mija për...
Nade ishte shumë e qelshme dhe e zbukuroi programin. Tani do të hedhim kremin e djathit për të bërë brumin. Okej, kjo është djath, djath i bardh. Krem djathi në fakt. Shumë mirë. Sa 3-4 luga? O bardha sa veta ti. Paketimi është 200 gram, shumë okay. Që duhet diçka më pak se 200 gram, 150, 160. Biskota, djathi, kakao në duket. Okej. Okay. Po. Të ndihmoj edhe unë të përzije. Yes. Shumë mirë. Okay. Kemi sjell pak një ricet. Në fakt kjo bëhet me duar. Po. Dhe ishte shumë mirë që të punoje me duar, se kështu me lugë është më e vështirë, në paktën kështu e bëjnë në shtëpi, vendosë ata doriza. Po. Super, ndërkohë si ti bën aty, okay. Unë shkoj te çokoladata, si është kryer. Dhe është gati, banjo Maria ka funksionuar shumë mirë. Ka shkryer gjitha? Shikoni këtu se okay. Mirë. Po, është kryer gjitha. Ka koma një copë të vogël. Nuk shumë ka që letë të gatuash më faqë. Koma një minutë edhe kemi gati. Nuk janë bërë ish mirë. Ska gale, se tani diot si neve, koha si kemi në televizion është një kohë pak e ngushtë dhe nuk mund vinë taman ashtu si kemi mundësi të vinë te shtëpia. Bëri mirë Blendi që bëri makarona. E dim se ka kështu zemra, se kemi vënë shumë Philadelphia. Për mendimin tim, do veshim më shumë biskota në pak. Nuk e di sa kishte hedhur. Kjo shumë Philadelphia, për këtë kanë arë kështu të buta. Po skagale. Okej. Okay. Skagale. Shia është e mirë gjithsesi. Po. Philadelphia me çokoladën dhe me biskota shkon shumë. Atë pritë. Kjo është e sigur që vjerra ime po? Do më doj fare me këtë gatim që po shikon tani. Ani, lere fare këtë më vetë. Tani, kjo do që të lijen të pakton 2 orë në frigorifer dhe daljen shumë herë më të mira se që janë këtu. Po? Dhe pastaj zhyten të çokolata e shkrirë. Super. Që të marrin edhe më shumë shije. Po? Prap vendose në frigorifer, ndoshta në ngrirje për ta shpejtuar një çik procesin. Ajo është për ta pudrosur në fund. Ah, do të thamë mund ta vëmë kakao tani. Nëse ke dëshirë, po. Hajde, ti kemi shi kakao gjithë bashkë. Hajdeni. Marim se cili shi kakao. Vaj, më mirë, shite një mbushë një plot me kakao. Brave, hudhin i kështu, ta mas i borë, hajde. Sa bukur, që artiste si jeni ju goca, wow. Ke bel piatto, duku si ato piatto të ristorante të tele Michelin. Me ata falimderi si në punë një super ricet me çokolata. Dhe kush dëshiron mund t'i vejë edhe në çokoladë. Në çokoladë, po, mund okay. Të bëjë me çokoladë bardhë dhe del akoma edhe më e mirë okay. Sipas dëshirës. Prej lufteve qa i largohet që është lindur tradhëtar, kush është burë nuk friksohet, por vdes si një dëshmor. Kalamaj, e dini si unë për ju sot kam gatuar, çfarë janë këto? Bureqe me salsiçe edhe kremviçe e tonës me kremviçe pule. Janë shumë të shijshme, do t'i provoni? Hajde, kush fillon? Filloj Juna, se ju keni turp. Amore, a mund të marrë edhe unë sa më ulitur? Si, po, vaj amore. Hajde, goca, merrni ju nga një. Merrni edhe ju nga një. Prit një ada na kisha përgatitur për ne edhe ca burek të vogla me salsiçe. E keni parë ju videon si ka transmetuar në televizion? Kemi qenë Una, Nevina, ka qenë edhe Ervini, ka qenë edhe Edmanushi, kemi pa gjithë fabrikën ku prodhojnë gjithë këto vjusëre salsiçe shumë të shijshme, shumë të mira. Që kanë shumë të mira. Hajde, ti provojmë tani bashkë, 1, 2. Mmm, ke buoni. Se tona or simboli i qërsis, me goj plot, them si janë shumë të mira. Unë pisa kishtë një qënë sot, po nuk ishte asë një. Po, unë kam një surpriz për juve. Kush ka qenë të Tau Tau, të Tegu? Ti, e disha, e disha. Si ka qenë eksperienca jote në Tau Tau? Je kënaqur? Po, ka qenë argëtuese. Ka qenë argëtuese? Me që ke shkuar? Me shoqët? Me shoqët. Me shoqët e shkollës? A, sa herë shkon të Tau Tau? Ka shkuar gjitho fundjavë. Gjitho fundjavë. Edhe për gjithë kalamaj si shkojnë të hanën, kanë 50% ullje. Edhe gjithë kalamaj si shkojnë, thujnë e kam pa të programi Benjadës të Bofmir, kanë akoma shumë ullje. Do shkojmë se bashkë të ata ozimre? Pa. Problemi Benjadës desha që të flasim më pak, sepse fletë shumë. Faleminderit kalamajve, u knaqët sot me mua. Pa. Keni përvuar, keni shuar shumë gjërët mira, a? E keni barkun plot sot, ë? Faleminderit Nada si erdhe. Sidomos me çokoladat e mia. Patjetër. Do të bëjmë më mirë sikur. Patjetër. Jo, ishte shumë kënaqësi. Ishte kënaqësi për mua si erdhe. Faleminderit për këtë ricetën. Sa të them të shtëpia do t'i përgatis edhe unë. Patjetër. Ja sugjeroj të gjithëve dhe kalamajave. Patjetër. Gjithë shumë të mirë. Faleminderit që na ndjekën. Ju puthi me ju përshafojnë. Të dërgojmë një kisë.
Ciao, pasim të gjithve, ju duam! Yeah.